Në një ndërpanajire të më të mëdha në botë në Las Vegas, Komodita po ekspozon produktet e saj. Jastëk dysheke mbi shtresat të tyre të prodhuar me teknologjin më moderne po ekspozohen në 350 metra katror. E sa i përket cilësis, përmbajtja unike e shpuzës dhe materialeve ekologjike janë senzacion këtë vetë që po u prezentohen Amerikanve. Përdorimi inovacioneve më të fundit në produkte duke shfrytzuar teknologjinë më moderne dhe plotësimin e kërkesave të tregut amerikan e bën Komodite një kompani serioze e cila çdo ditë më shumë po merr epitetin e një kompanie globale. Me një eksport të madh në tregun amerikan, Komodita tashmë është bërë një brend i njohur atje, e cila që nga viti i kaluar është kompania e parë kosovare me showroom-in e saj në panairin kryesor në industrinë e gjumit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hapësirës tonë po i japin madhështi edhe takimet e fryqme që i kemi përfaqësuesit të kompanive dhe brendeve më të njohura të kësaj industrie që jemi duke i prit nga dita e parë. Panairi po ofron mira produkte në kategori të ndryshme të shtëpisë në më shumë se 4000 brende botërore dhe do të qëndrojë i hapur deri më dy shkurt.